Duke and Besoy, që ku në kenjë burë, ja. Se po të kishtë, nuk dhe ishim këtë gjëndje. Unë kam pak dhe mbrapa këtu, edhe bajkun, sa të dukë. Unë jam një burri, jam dalë gabimisht, të them. Dhe bitan tri shpa ka këtë tani? Ku jemë në? Në qeni, më ka kejnë në qeni të? Ja, i këtë dorën shumë të letë në vërtet. Nuk të shqyqyr. A ti më rëshqyqyr. Sa më shkyrë njerë i tjetë nga në të rrugë dhe të nga liqeni, ki ku dhejt, më të shkot kja. Ukre. Ta më dy. Shumë dhe klasët.